kemi parë, kur kanë sulmuar qeverin, duke eksportuar në për botë, shfaqjet e turshme të dhunës së vulgut nga institucioneve demokratike në Shqipëri. I kemi parë kur kanë sulmuar policinë e shtetit, kur kanë sulmuar prokurorët dhe gjykatësit që kalojnë vettingun, dhe kur kanë sulmuar vetë reformën drejtësi, sa herë vettingu nxjerr jashtë pallatit drejtësisë, shërbëtorët e tyre të njohur, korruptuar, me dëm. Kur kanë sulmuar miqtë dhe partnerët e këtij vendi, me shqipen e tyre të varfër gjerë në dhimbje, dhe të shturur gjerë në lebeti. Kemi parë, kur kanë sulmuar Shqiprinë, në çdo instancë, dhe në çdo kanal të huaj, ku kanë pasur mundësi të fusin hundën e tyre. Nuk ua kemi kthyer sy për sy, dhe as dhëm për dhëm. Kemi marrë frymë thellë dhe kemi duruar pa fund. Përfshirë dhe dhunimin e përditshëm me qim kazanët dhe kadrisa hanët e tyre mediatik. U kemi ofruar sa kemi mundur bashkëpunim për reformën zgjedhore dhe jo vetëm. U kemi mundësuar të flasin në parlament më shumë se ne. U kemi duruar baltët, vezët dhe bojën e dëshpërimit tyre mbi fytyrat tona. Por e gjitha ka qenë e kotë. Në vend se të na sfidonin me ide, duke pranuar sfidën e duelit demokratik në parlament, kanë zgjedhur të na gjuajnë me gurë. Në vend se të na sfidonin në fushën e demokracisë, duke përdorur mendjen për ta mundur, kanë vendosur të mbyten për ta marrë me vete si mbyturi që të mbyt, me synimin e ulët dhe të shpallur, që ta bëjnë Shqipërinë të duket përsëri ai vendi i zhytur dhe i mbytur në dallgët e rrumpallës tyre, të cilin bota ishte nisur ta harronte. Në vend se të vinin mend pas disfatës së dy viteve më parë, kanë dalë mend çfarë. Deri në pikën që duan ta kthejnë disfatën e tyre në disfatë të Shqipërisë. Dhe ashtu të mjerë në dëshpërimin e tyre, mendojnë se duke e kthyer Shqipërinë në rrumpallën e palishmërisë, sherrit, konfuzionit, do t'i tërdërojnë ndërkombëtarët të ndërhyjnë që t'u hapin këtyre të dëshpëruarve rrugën e pushtetit në tavolinë. Ta harrojnë. Nëse ata se kanë për gjë, i traftojnë zgjesit e tyre, edhe shkelin me këmbë mandatin e popullit. Ne nuk kemi mandat për të lëshuar nga dora, po vetëm kontrat për të zbatuar dorë për dore me njerëzit e zakonshëm të këtij vendi.